Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. 8 gjërat që e bëjnë namazin të pavlefshëm. Gjërat që e bëjnë namazin të pavlefshëm janë: e para, e folura me qëllim. E dyta, e qeshura. E treta, ngrënia. E katërta, pirja. E pesta, zbulimi i auretit, pjesëve të turpshme si pas islamit. E gjashta, devijimi nga drejtimi i kibles. E shtata, lëvizjet e shumëta të panevojshme. E teta, prishja e abdesit ose ndotja me papastërti. E durar e seninje.